Kalojmë tani tek sallata me patate dhe me fasule, më duket sikur e the. Sa kishte tjetër në përbërje. Fasulet i kemi gati nga Bondwell, që ka alarmishmëri produkte të tilla, siç janë edhe bizelet, misri, fasulet, qiqrat, kastraveca turshi apo kërpudhat që përdoren në gatime të ndryshme, varietete të ndryshme gatimesh. Tani me një nga paketimet e fasuleve ne do të përgatisim një sallatë të shishme. Kemi marr fasulet e bardha, mund të zgjidhni të kuqet, fasule pikante, sipas shijes dhe preferencës. Ne morëm këtë paketimin. Këtu, fasule të bardha në sos domate, pra kanë edhe salcën brenda. Sigurisht që do t'i kullojmë dhe tani do t'i përdorim në këtë sallatë. Por fillimisht, përpara se të fillojmë me gatimin, shohim produktet në ekran. Sallatë e shpejtë me patate dhe fasule, bukë e gjellë brenda. Mund të jetë një recetë më vete kjo, përveç se do të na shoqëroj gatimin e sotëm. 3-4 patate mesatare, një qep mesatare, 4 lugjelle majdanos të grirë, 10-12 kokra ullinj, 100 gram fasule e zier, 4 lugjelle uthur, 2 lugjelle lëng limoni, 2 filxhan kafeje vaj ulliri, 1 lugjelle mustard, krip, piper dhe rigon. Me këto përbërës, gatuajmë. A ma bën një punë, lutem? A thashë do them, a bën një kafe? Më bën një punë të poshtë, pastaj edhe një kafe. Po sigurisht, 2-3. E vendosim përsëri. Të vazhdoj pjekje. Po, po. Këto minutat e fundit. Kjo na duhet. Kjo na duhet. Dhe do ta shihni patjetër, mbase do kemi kohë, nëse do kemi e keni në YouTube, në kanalin ton. Atëherë patatet. O paja, direkt. Shtoj limonin. Mos duhet i kullojmë këto fasulet? Një sekund, duhet i kullojmë dhe ja ku ta kam lënë. Por, a i lëngu mirë do jetë që unë ta kem. Po e lënë një tas, po e mbajmë. Po. Do shtoj ullind. Iku edhe kjo. Ja. Të lumë, të lumë, të lumë. Dëmë këtu, e lëmë të kulloj dhe shfrytëzojmë vetëm kokrat e fasules. Më duhet e gjithë qepa, atë si të që këshumë shumë mirë. Po, ja të kulloj vetëm pak, që të mos na kryuhet shumë lëngjët e kësa lata. Ska problem. Ti e vendos këtu, e dua këta. Ti e vendos këtu, mere. Kam. Mustardën. Shumë shumë mirë. Limonin e kam shtuar. Uthullën. Vajnë. Masën e kripës. Sojën, po të doni ju, po nuk keni sojë, shumë mirë vendosni pak në ardenë. Shumë, shumë, shumë e mirë. Aqetë e balsamike, shumë, shumë mirë mund të vendosni. Pra keni shumë alternativa. Erzat me kripë. Niki, ti direkt e përzien... A i sosja po salca? Vazhdoj me gjërat e mija këtu. Mos të vënohemi. Opa, i largoj që të gjitha. Ka edhe njerë, kemi dy tasa. Tregojmë pak shumë për balë. Mere dhe këtë tjetër, me jebë dhe mua një letër. Kemi patatet e zjera të prera në kubik, të shtuara si për tyre qepën. Direkt të tjapë shumë. Kemi gjithashtu ulli. Dhe fasule, nëse nuk i keni zjerë, keni gati nga Bondwell. Ja një sekundë. Ja shtoni ashtu sipër. Nërsa nëse i keni me atë salcën, e përdor një përsëri salcën duke shtuar këtu. Shtoj, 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 shtoj. Keni kohë për jo? 3 minuta. I stik t'i brëndë, me këtë salcën, ja shtojmë sipër. Përzjerë të dyja, bravo. Dhe një përzjerje, shumë e mirë që t'i bëhet, këllujen të gjitha patatet, të marrin shijen e aromave. Pra brënda dhe njëherë, kjo salcë
ka vetëm salcën e patates, të fasules, majonezën, mustardën, si thash majonezën, sojën, ufëllën, një grup erëzash që ju dëshironi, dhe është gati. Ke gati ti shumë shumë mirë, edhe unë dua. Një pjatë, edhe pjatën tjetër, Niki ti vendosë të kajo pjatë a salatën. Aty, të servirim të dyja, do të asim dhe dhe bukën ashtu si qështë. Të lumët, të lumët, të lumët. E qëfar do isha unë pa ty, një reze që lukë do të përdonë të dotë. Ta shi që mbaruam, ta nuk pra një i egzuar, që kombaruam, me kështë shpreu. I mbaruam, pëndaj. Dhe mua më përqenë, më në mua më duke dhe që gëmë akoma restoranë. Kur kap që punë, po doni për aromë freski, barishte nga më të ndryshmet, ja shtoni sipër, gjithmon janë inë, gjithmon duhen. Albana vendose dhe sardelet e fundit të këpjata, unë do të siel edhe bukon që t'i shikni, tryezën plot. Kam edhe të tjerat, kam edhe të tjerat. Mos më shëtë sonë, i largojmë pak që unë ilëm si për të serviru kash, mjaftushëm i kemi, për të treguar të përfunduar recetën, e marim dhe lukën edhe talirën, dhe ja treshje e gatimeve të sotme. Hidini një sy, si ju duken, buka, sardelet me këtë salcën e kuqe, ndezur, që na tërheq edhe nga ana estetike, është fest përsyt. Fest përsyt me ngjyra. Shiko buka, shiko, shiko, shiko buka. Ka nevojente, pa tjetër për të vendosur dhe për të vazhduar pjekja. Ndërkohë tani, ne përfundua me gatimet, kështu që ju vazhdoni të na ndiqni, do të jemi pas pak sërish në Reze Dielli, do bëjmë kafe tani në fund, sa të kemi pak minuta të shim për të rikthyer. Patjetër, tani po, tani i arrita gjërat edhe ta apo ju, si ma do kafen? Si gjithmonë. Ti ma dim i den. Mirë, do të shihemi pas pak me Reze Dielli. Faleminderit që na ndoqët deri tani.